Po, por për herë të parë ne pam një kundërshti ndaj punës të bërë nga Kosova, po e them këtu pa e përmendur jo kryeministrin, por nga qeveria e Kosovës. Natyrisht kryeministri ka pjesën kryesore, por nuk po ndalem tek emrat konkret që është çështja e dinarit. Qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë Mbretëria e Bashkuar, qoftë Franca, qoftë Kina, qoftë Rusia u bashkuan në një pikë, në pikën që hyrja zbatimi i rregullorës së Bankës Qendrore të Kosovës u bë pa u konsultuar më parë apo pa marrë masa informimi në mënyrë që të mos ketë pasoja tek komuniteti serb në Kosovë, të cilën në fakt e ka pranuar dhe vetë kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një deklaratë. Por veprimet kështu të nxituara, të pakoordinuara, po i shkaktojnë probleme Kosovës? Shiko, kë gjykimi kësaj natyre ju takon do shta diplomat dhe po as ty as mu. Dhe du ta kemi parasysh se edhe në fshilin e sigurimit mbrëm pati diferencat të theksuara madje. Përkundrazi, përfaqësuesi i Mbretërisë së Bashkuar ju bëri thirrje publikisht në atë tryezë se Kosova është shtet sovran dhe ka drejt marrë qeveria vendime sovrane. Për çështjet kësaj natyre që janë krejtësisht u pajtuan, që janë të natyrës kushtetuese, ligjore, të kompetenca të institucioneve të pavarura, si që është në këtë rast Banka Qendrore e Kosovës, nuk mund të konsultohet drejtori Bankës Qendrore me ambasadat. Ky insistim i kësaj natyre është nuk do duhet i shkonte as ndërmend as të dërguarve të pas të sultanit në Perandorinë Osmane. E lërë më shteteve demokratike. Prandaj Po janë këto për shtete këto demokratike që insistim. po e mbrojnë Kosovën, zoti Rama Baja, se tani neve nuk po flasim për Shqiprinë, po flasim për Kosovën që kufirin ta ruajnë Shtetet e Bashkuara dhe kurrizin Albin Kurtit në Këshillin e Sigurimit. Shtetet e Bashkuara, Britania dhe vende tjera janë mbrojtë, nuk janë mbrojtë as Rusia, as Kina, as asnjë tjetër. Kështu që ka një Po, marrëdhënie partneriteti, apo jo? pikrisht sepse kemi të bëjmë me një përplasje mes Rusisë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërkaq pozicionimi i shqiptarëve dhe në këtë rast edhe i Kosovës si balli i shqiptarëve në këtë përballje është shumë i qartë, pro-perëndimor, pro-amerikan. Prandaj ne vëmë re një ftohje te pozicioni i avokatisë i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, por asesi heqje dorë nga pozicioni gjeopolitik, Po gjeostrategjik. atë nuk e bëjnë Prandaj prej Kosovës edhe prej... nuk do duhet t'i frye kësaj çështje. Sidoqoftë, kjo mbledhje e Këshillit të Sigurimit e dëshmoi edhe një fakt, se edhe brenda demokracive liberale ka diferenca theksuara sa i përket pozicionimit ndaj Serbisë. Sidoqoftë, aty jo një herë, por disa herë u përsërit se çështja e Banjskës e ka kaluar çështjen në terrenin e sigurisë dhe kalimi në thasë të zi i çfarë do monedhe, jo vetëm i dinarit, është pjesë tashmë e sigurisë. Dhe në këtë pikpamje nuk pati vërejtje. Çështja e konsekuent e afatizimeve respektivisht e trajtimit të kujdesshëm të implementimit i vendimi, po u vure se ka shqetësua një pjesë të mirë të demokracive liberale edhe për një arsye shtesë, sepse ka një propagandë të jashtëzakonshme, jo vetëm shtypin e Beogradit, por edhe tek ne, sikur se u dasht pastaj të shkruaj Frankfurter Allgemeine Zeitung, u dasht të shkruaj Guardian e tjerë, se kemi të bëjmë me një histeri për gjoja shpërnguljen e sërbëve tjere tjere, që doli se ishte thjesht një mashtrim i tipit Gebelsian, i dem u demantua madje edhe në Këshillin e Sigurimit.